Jemi rikthyer në studio, jemi live këtu në televizionin kombëtar Klan News. Këshilli I lartë gjyqësor ka vendosur që të shtypur në datën 11 mars në orën 10 shqyrtimin e kërkesës së inspektoratit të lartë të drejtësisë për shkarkimin nga detyra të gjyqtares Krujesen Keleda Hoxha për të mësuar më shumë rreth këtij procesi gjatë ditës së sotme. Un kam në lidhje të drejtë për drejtë gazetaren ton Glidona Daci e cila ndodhet pranë KLGJ-s. Përshëndetje Glidona, çfarë ka ndodhur në seancën e sotme ku në fakt gjyqtarja ka ardhur edhe me pranga pranë në duar? Përshëndetje Oljana, atëherë ditën e sotme Këshilli I lartë gjyqësor ka zhvilluar seancën për rreth 60 minuta për shqyrtimin e kërkesës së kryeinspektorit Artur Metani, I cili kërkon shkarkimin nga detyra të gjyqtares së Krujes Enkeleda Hoxha, pasi sipas kryeinspektorit ka cënuar besueshmërinë e publikut dhe ka shkelur ligjin në lirimin me kusht të Hekuram Billës, një personazh I dënuar për vrasje, I cili u ekzekutua në 11 qershor të vitit të shkuar në kryeqytet. Gjatë mbledhjes së sotme në fakt ka pasur debate të shumta midis avokatit të çështjes, avokatit të Enkeleda Hoxhës, antarëve të Këshillit të Lartë Gjyqësor, por edhe kryeinspektorit Metani. Antarët e Këshillit të Lartë Gjyqësor kanë rrëzuar kërkesën avokatit Ardian Visha për të thirrur dhe për të marrë në pyetje dëshmitar si zyrtarët e lartë të burgjeve, por edhe prokurorët. Sipas një vendimi unanim të Këshillit të Lartë Gjyqësor, nuk është e nevojshme që të thirrën këto persona për të marrë në pyetje, ndërkohë që nga ana e avokatit është ngritur dhe është thënë që ka edhe një paragjykim të çështjes, duke qenë se vendimi është marrë në mënyrë unanime. Avokati kërkonte që të thriten dëshmitarët me argumentin se duhet të sqaroj pozicionin që ka pasur juristi I burgjeve në përllogaritjen e vitit të dënimit, gjithashtu edhe nga ana tjetër pse prokuroria nuk ka reaguar në lidhje me këtë çështje. Gjithashtu gjyqtarja e Krujes Enkeleda Hoxha ka kërkuar kohë pasi sipas saj, përveç mbrojtjes që ka bërë avokati I zgjedhur prej saj, kërkon që edhe vetë të bëjë një mbrojtje duke pranuar në një farë mënyre të jap edhe argumentat e saj në lidhje me këtë çështje dhe me procedimin disiplinor ku kryeinspektori Metani kërkon shkarkimin e saj nga detyra. Antarët e Këshillit të Lartë Gjyqësor, pasi kanë dëgjuar pretendimet e palëve, vendosën që seanca e radhës, ku gjyqtarja Enkeleda Hoxha do të jetë pranishme dhe do të bëjë mbrojtjen e saj në lidhje me procedimin disiplinor. Gjithashtu nga ana e avokatit Ardian Visha është propozuar edhe një marrëveshje. Sipas tij ai ka pretenduar që gjyqtarja Hoxha ka pranuar fajsin për shkelje disiplinore dhe për shkelje të ligjit në përllogaritjen e viteve të dënimit, përllogaritje e kohës së paraburgimit që Hekuram Billa ka qenë në burgun në Mbretërinë e Bashkuar, ndërkohë nga ana tjetër ai kërkoi që ndaj saj të mos vendose masa e pezullimit nga detyra dhe shkarkimit të saj nga detyra, por të vendose një masë më e butë, një pezullim nga detyra me një afat 1 ose 2 vjeçar. Këto kërkesa janë rrëzuar nga kryeinspektori Metani, sipas të cilit ai pretendon se gjyqtarja ka cënuar besueshmërinë e publikut në gjyqësor dhe për këtë arsye kërkon shkarkimin e saj nga detyra. Gjyqtarja e Krujes Enkeleda Hoxha është nën arrest dhe nën masën e sigurisë arrest në burg për faktin se akuzohet për korrupsion pasiv të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, duke qenë se në bashkëpunim me avokatin Aldo Tabaku dhe zyrtar të tjerë të gjykatës së Krujes, persona të dënuar, ishte të dënuar dhe familjarët e tyre bënin të mundur që nëpërmjet një skeme mashtrimi dhe korrupsionit të lironin nga burgu personazhe të dënuar. Poljana? Pas Këshillit të Lartë Gjyqësor, pra seancës që pritet të mbahet në datën 11 mars, çfarë procedura të tjera apo çfarë hetime të tjera do të kryhen lidhur me gjyqtaren e Krujes? Në fakt, ky është një procedim disiplinor për të cilin po zhvillohet në Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe pas seancës së datës 11 mars ku vetë gjyqtarja Hoxha do të paraqesë argumentat e saj dhe do të bëjë dhe mbrojtjen, atëherë I takon Këshillit që të marrë edhe një vendim, por në fakt edhe nëse raste do të kemi shkarkimin e gjyqtares nga ana e Këshillit të Lartë Gjyqësor, kjo nuk e lehtëson le të themi pozicionin e saj në procedimin penal që ka në gjykatën e posaçme, duke qenë se akuzohet nga SPAK për korrupsion pasiv dhe kjo çështje do të vazhdojë të mbetet nën hetim. Pak ditë më parë, gjykata e posaçme apelit vendosi që të pranonte kërkesën e SPAK dhe të mos e lironte gjyqtaren nga burgu, edhe pse në një farë mënyre ligjërisht për shkak të situatës familjare në të cilën ajo ndodhej, mund të edhe të kishte një masë më të butë sigurie, siç është ajo arrestit në shtëpi, duke qenë se gjyqtarja ka një fëmijë të mitur nën kujdestari, ka një fëmijë me probleme shëndetësore, të vllajin me probleme shëndetësore dhe të jatin të sëmur, por këto argumenta të paraqitura nga mbrojtja nuk janë pranuar nga
gjykata e posaçme apelit, çka do thotë gjyqtarja Krujes Enkeleda Hoxha. Për të paktën edhe 2 muaj do të vazhdojë të qëndrojë në masën e sigurisë arrest në burg deri në seancën e radhës kur të zhvillohet informacioni 2 mujor dhe aty mund të kemi edhe një kërkesë nga ana e palës mbrojtëse për të ndryshuar masën e sigurisë. Përveç Enkeledës në Kruj pra ndodhen edhe arrestime të tjera ditën që u arrestua gjyqtarja e Krujes, çfarë ndodh me 9 arrestuarit e tjerë të përfshirë në këtë skemë korruptive? Të gjithë personat të cilët janë akuzuar nga ana e prokurorisë së posaçme për korrupsion do të vazhdojnë të qëndrojnë në masën e sigurisë edhe për 2 muaj, duke qenë se hetimet vazhdojnë. Prokuroria e posaçme pretendon se në bazë të hetimeve do të ketë edhe prova të reja përveç atyre që ka paraqitur deri në këtë moment pranë gjykatës së posaçme, siç janë vëzhgimet, përgjimet, fotografimet e takimeve që ka bërë avokati Aldo Tabaku me familjarët e personave të dënuar, me të ishtë të dënuar gjithashtu edhe ndikimin që ai ka ushtruar te gjyqtarja Enkeleda Hoxha, duke qenë se kishte një marrëdhënie shumë të afërt midis tyre. Në fakt, prokuroria e posaçme ka zhvatur tashmë në një farë mënyre dhe ka bastisur gjykatën e Krujes, ku ka marrë të gjithë dokumentacionin që i duhej për të vërtetuar nëse është kryer kjo skemë korruptive dhe se si ishte procedura ligjore për lirimin e këtyre të dënuarve. Ndërkohë nga ana tjetër vazhdojnë hetimet nga ana e prokurorisë së posaçme për të mbajtur dhe për të arrestuar dhe për të gjykuar më pas në gjykatën e posaçme 9 persona të tjerë të përfshirë në këtë skemë korruptive. E qartë, Glidona, të falenderoj për të gjitha informacionet që keni përcjellur drejt për drejt nga Këshilli Largjysor, ku është vendosur pra që të shtyhet për në datën 11 mars. Ora 10, shqyrtimi i kërkesës së Inspektoriatit Lartë të Drejtësisë për shkarkimin nga detyrat gjyqtare së Krujes Enkeleda Hoxhaj.